trokisja në pragun e shtëpisë. Askush sap të derën, sa që di. Ndjesha e lodhur, e të shtuar. Gishtat më thimnin, pa dyshim. Dëgjova veç zërin e nënës sime. Më thoshte, e ke kohë se hap. Nuk arria ta kuptoja se përse s'isha pjesë e dashurisë saj. Nëna ime, më hap të dyert e botës, sa po më merrte në një përqafim. Ndjeva një lot, tek më rëshqiti, në pragun tim të fëmijërisë. Ishte veç një ëndër, u të shpërova, që takimi me nënën zgjati pak. Let mos më hap të derën, kur, boll që ta dëgjoja zërin e saj,